Deputeti i Partisë Demokratike Belin Kolliçi ka reaguar në deklaratave të biznesmenit Muhamed Alabar, duke cilësuar ato si një paralajmërim për dështimin e projektit në portin e Durrësit. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Kolliçi thekson se pranimi i Alabar, i cili ka cilësuar investimet në Shqipëri si të nxituara nga një gabim, vërteton se kryeministri Edi Rama e ka trajtuar vendin si plaçk e pronë private. Sipas deputetit demokrat, qeveria i ka falur biznesmenit tek detektar të ruall në nyje më të rëndësishme strategjike të vendit pas një transparencë apo dëgjim publike. Kolliçi akuzon se deri më tani investitori nuk ka shpenzuar asnjë qindar të tillë, ndërsa në projekt janë hengur 60 milionë euro të marrë nga qytetarët. Ai ngre dyshime nga përselësinë e punimeve, duke theksuar se godinat e ndërtuar deri tani janë zhytur me 18 centimetra. Në përfundim të reagimit të tij, Belin Kolliçi e konsideron faljen e portit si një krim të rënd e të papërgjegjshëm ndaj vendit. Ai ka bërë thirrje të drejtë për kurrizë së posaçme, Spakut, që të veprojë menjëherë duke marrë pandehur e duke vënë para përgjegjësisë kryeministrin Edi Rama si autorin e saj që ai e quan një aferë korruptive.